Një javë pas largimit të lëvizjes socialiste për integrim nga koalicioni qeverisës, Partia Demokratike ka nisur procedurat për lirimin nga detyrat Ilirian Muhos, antarit propozuar nga LSI në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kërkesa është shqyrtuar mes debatesh në Komisionin e Ligjeve pasi demokratët pretendonin se me shkarkimin e antarit të LSI-s rikthenin balancën në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ndërkohë që socialistët akuzuan për shkelje të kodit elektoral. Po mirë, ka ndonjë nga ne këtu në sallë që vërtet mendon se administrata zgjedhore funksionon e disbalancuar? Funksionon e shprishur? Jo, nuk funksionon. E kemi të provuar këtë. A e provuam, ja u them unë, në 96-ën, kur komisionerët tuaj braktisën komisionet, a nuk ishte disbalancim ai? U shkatru procesi. A e provuam në 2000-in pas kushtetutës re, kur ishte 7-0 dhe 6-1, u shkatru procesi. A e provuam në 2001-in, u shkatru procesi. A e provuam në 2003-in, u shkatru procesi. Fatkesisht tu e vetme gjë që po dërmohet është tylla kurrizore e shtetit. Sepse këtu kuvendi po kthehet në xhelat, ashtu siç kërkon ai Hitleri, se është Hitler që keni pushtet, që jep urdhër dhe me blitzkrieg ekzekuton një antar të një institucioni të pavarur, pa asnjë shkak ligjor dhe nuk ka ju mendjet e ndritura me këto mutacionet juridike, vrisni mendjen dhe nuk ka një shkak ligjor për shkarkuar një antar këgjizë. Rusmali ka argumentuar se disbalanca e thellë e krijuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, por edhe në Komisionin Zonale të Administrimit Zgjedhor, cënon besueshmërinë e procesit. Por sipas socialistit Xhafaj, vendimi i fundit i majorancës është ai që po shkatron besimin te KQZ-ja dhe zgjedhjet. Sigurisht që disbalancimi është masiv, është i përgjithshëm dhe në gjysmën e Shqipërisë është i thellë. Nuk ka më asnjë instrument ligjor administrativ, asnjë të vetëm, që të garantohet se funksionon pas disbalancimit, përfshirë dhe shumicën e cilësuar në ndimarrje. Edhe shumicën e cilësuar. Prishur është t'i thuash çfarë them, manipulimit bujrum. Ky është një precedent i rrezikshëm për procesin zgjedhor. Është i rrezikshëm për standardet zgjedhore. Është i rrezikshëm për funksionimin e institucioneve të pavarura në këtë vend. Është i rrezikshëm për zbatimin e ligjit. Kjo nuk do t'i bëjë ndonjë gjë procesit zgjedhor. T'jeni të bindur për këtë gjë, se është vullneti popullit. Dhe kësa radhe kush luan me këtë vullnet populli, luan me jetën e ti. Kërkesa për lirimin e Ilirian Muhos nga detyra u miratua vetëm me votat e majorancës, ndërkohë që opozita votoi kundër. Pas kësaj, komisioni zhvilloi seancë dëgjimore me dy kandidatët e propozuar nga Partia Republikane për postin vakant në KQZ, Klemenc Gurin dhe Patriot Çobajin, seancë në të cilën opozita nuk mori pjesë. Ditën e njëjtë, parlamenti pritet votoj shkarkimin e Muhos dhe emërimin e Zgurit ose Çobajit, duke i dhënë sërish shumicën të djathtës në KQZ.